që ne bëjmë kurrikulat më të mira, ju japim një urit më të mira, dhe ata për shkak të mungesës së perspektivës dhe shpresës që ti the, i bëjmë gati për në Gjermani. Çfarë ndodh tani? Kjo që ndodh me ekselentët. Ne nuk i japim një urit më të mirë. Ata që janë ekselentë kanë ikur. Ata ritrajnohen, është ky trajnim i vazhdueshëm. Domethënë, ajo që unë dua të them, ajo që unë dua të them është që pavarësisht përmirësimit të arsimit, apo bëjmë gati një kontingjent që është. Bëjmë ne i bëhet vetëm. Është tregu, tregu. Ai do shkojë ke më mira. Ne jemi shoqëri e hapur, ai bëhet vetë. Në qoftë se bëhet, dhe zgjedh vetë dhe ku do të shkoj. Pse e bëkemi ne? Kush e bën? Ministria e Arsimit e bën. Jo, kur them bëhemi ne, e bën vendin tërësi, gjithë sistemin tërësi. Jo, Aurora, bile unë them që në qoftë se është një treg dhe këtu infermieri nuk gjen veten, ai që është shumë i miri. Tjetër, ai që i ka humbur shpresën, bie shumë dakord me të dhe ikën i dëshpëruar, se kjo është një vërtet një faktor psikologjik i madh, ai do iki. Ka vendosur të iki dhe është edhe si epidemi, është vendimi i marrë. Sa të iki dhe të bëj një punë të rëndomt, le të iki kualifikuar me një arsim të mesëm apo të lartë, që e bën atë një lloj si tjerë në tregun e punës, se nder është dhe për ne ai. Qartë, Erald, tha Migena që ka kosto për biznesin trajnimi në momentin që integrojnë dhe i marin edhe brënda biznesin dhe në këtë janë vetëm. Si e shohin, si e shohin biznesi fuqin punëtore apo burimin njerëzore? Shohin si aset apo shohin si kosto? Erald, para, i është kosto jërë, se edhe këtë dy të sqerëm të gjerë, se të sqerëm, a i është kosto. Aset është një gjëtet, janë specifikuar e kush janë. Tani, si e shohin, këtu duhen, shiko, kapitalizmi është një sistem që gjithse cili ka emër të përveçëm. Nuk më pëlqen fare kur ne i grupojmë gjërat dhe themi biznesi ka biznesmen që janë, duhet të jenë biznesmen, duhet të jenë diku tjetër. Ka të tjerë që janë shumë të rregullt, ka, po unë tash ka njerëz që janë shumë të mirë, ka biznese, ka një emër secili. Duke i grupuar dhe duke folur me industri, po themi fasonët. Ç'na duhet në fasonët? Ai do ka një emër përveçëm punësim. Si është emri i firmës? Ai ka një reputacion të caktuar. Pra nuk mund të grupohen gjërat kështu. E di kujt i pëlqen të grupohet, ati që është i fundit në listë. Ai ka qef të përfshihet me gjithë të tjerë. Ne duhet të themi që, orë zotrinj, në këtë industrinë tonë, kemi ne firma të cilat janë moderne në tregun e punës? Kemi. Ka. Disa banka shumë të mira, disa kompani shqiptare shumë të mdhaja, po kemi dhe ta që... Po. Mbase duhet bërë dhe këtu një rënkim si që bërë gjithë bota, punë dhënë si më i mirë, më i dashur, më i preferuar, dhe bëhet një listim me emra kompanisë. Se temi biznesi, si biznesi? Kam realizuar një intervjist me drejtorin e burimeve njërzore të bankës botore për gjithë rajonin e Europës, dhe ajo që evidentoj për tregun e punës në Shqipëri ishte që moshat nga 18, 26 vjeç, janë shumë pak të trajnuar, janë shumë pak të kualifikuar dhe evidentoj këtë si një shqetësim për tregun tërsi, për edhe për biznesin veçanti. Dhe janë shumë, kërkojnë shumë vëmendje gjatë kohës së punësimit, kërkojnë trajnim jo vetëm thjesht nga ana profesionale, po trajnim edhe të pjesës se si duhet sillesh në punë dhe se si duhet të ndjekësh te etikës profesionale, skills ato që ju thonë. Domethënë, të cilat meqense përmendëm kostot brenda biznesit, ja shtojnë biznesit kostot. Pra, qëndron përsëri ajo që thashë në fillim që ato çfarë shoqëria i lë mangët deri në momentin që ky person i troket në pozicionin e punës, ato tashmë në vendin ton fatkeqësisht të tëra i faturohen biznesit i cili do ta marri. Do të bëj një modifikim shumë, vetëm një frazë. Vërtet biznesi duhet të paguaj për të kualifikuar, po duhet të paguaj dhe s'duhet të jetë kopracë. Dhe i duket kosto se nuk ka traditë biznesi jon në këtë fushë. Po shumë pak në zërat e kostove trajnimi, zhvillimi, mësimi, kjo është kot. Pse a thua është problemi i Shqipërisë se parxho kanë pa lek për të bërë shkyr, ky është avantazh. Pra ato që ata e shohin si disa avantazh, ky është avantazh. Dhe është rritur kjo gjë. Pra shumë mirë që uni marr, që i trajnoj, që i mësoj dhe këto aftësitë ndër sociale të sjelljes, sepse kështu un krijoj dhe një lidhje më të fortë me të. Po mos ta pse ku e duam me këtë forcë në punës të dalë kjo nga shkolla dhe ne ta zgjedhim, ta marrim edhe ne të bëjmë fitime, ku janë këto? Ku i kanë parë? Në cilin vend? As sekondë. Shiko, unë vjen keq, po ne i dimë gjitha gabimin. Ne i dimë gjitha gabimin. Të gjitha në këtë vend janë gabim. Ne i konceptojmë gabim, i krijojmë gabim dhe i këmbgulim. Ne i kërkojmë universitetit, i themi na bë punë, nxirr punonjës për sektorin tim. Ku i kanë parë këto? Në cilin vend botës universiteti në Gjermani nxjerr punonjës për një kompani? Këtu pa të plasje me një student, po, tamam për këtë temë. Unë të mësë, universiteti, në qofë se unë do isha në universitet, dhe i them, dhe atyre që vinë, orë, universiteti të mëson fizikën, të mëson ekonominë, unë të mësoj për shkencën, të mësoj si funksionon. Mëndjen, të përshtatesh kudo. Ti pas taj do shkosh në i vënd punë që shumë i ngushtë, ati e ti o do punosh, dhe do punosh mirë, do dishtë cilësh me ata rrethe rrotull.
se është shumë e rëndësishme kjo, se s'është vetëm, dhe kështu do bëhesh i suksesshëm dhe po punove shumë do bëhesh profesionist. Këta e din ndryshe, më zot. Dhe unë do t'jap një shembull të shkurtër përsëri në Budapest, kur na vinin në universitet, se ishin programe master dhe doktoratur, doktoraturën bizneset e mëdhaja, këto ndërkombëtaret, nuk e shifnin fare, pranonin masterin sepse ishin student nga 60 ca vende dhe ato zgjeroheshin, shkonin në përvendet në zhvillim dhe thoshin na duan me bachelor. Të sapo ti formojmë me kulturën, etikën dhe zakonin e familjes. Ata kishin avantazh, ai thoshte disavantazh se po harxhon 5 lekë për të bërë një trajnim për ta. Ndërkohë duhet të jetë, le të themi, një ndërkohë ata ju paguajnë edhe grada, i paguajnë mastera, i paguajnë doktoraturën me kontrata të rinë 4 vjet, 5 vjet për të kthyer investimin.